Televizioni Agon Channel përmes emisionit investigues qathu paralajmëroi disa javë më parë skandalin e falsifikimit të kartave të identitetit, që sot u vërtetua më së miri nga një qytetare në Shkoder. Rasti flagrant i përket 18 vjeçares Ingrid Paçrami, e cila sot votonte për herë të parë. Vajza u paraqit në qendrën e votimit, në ambientet e teatrit mi gjeni, por komisionerët i thanë se emri i saj rezultonte në listën e personave që kishin votuar më herët. Paçrami u shpreh se ajo nuk ishte votuar, çka dëshmoi sipas saj nga mungesa e bojës në gisht. Rezulton që një person tjetër, po me të njëjtin emër, mbiemër dhe numrin e kartës së identitetit, rezulton që ka votuar, plus që edhe ka vu firmën. Unë deshta me denuncu këtë person sepse ai rezulton në person falco dhe unë erdha me votu për veti për herë të parë. Incidenti ka bërë që procesi në këtë qendër votimi të ndërpritet për disa minuta. Drejtues të degës së Partisë Demokratike në Shkoder akuzuan lëvizjen socialiste për integrim për këtë rast. Manipulatorët e LSI-s që ka kohë që e thënë, i heqin drejtën me votu për herë të parë zonjushës. Është shumë shqetësuese. Ky është një nga rastet tipike të përdorimit të karta të falsifikuara. Falsifikimi i kartave të identitetit me qëllim për t'i përdorur në zgjedhje u risoll në qendër të akuzave nga ish kryeministri Berisha. Sipas tij ishte pikërisht ky mega skandal që shërbeu si shkak për sulmin dëshkues që ndërmori kryeministri Rama kundër televizionit Agon Channel dhe si përmarrësit e pronarit të saj Francesco Peketi. Prej kohësh është në një betejë të madhe. Agon Channel po i çirrte masken çdo ditë lidhjeve të krimit të Edi Ramës, televizioni cili me emisionin e tij çathua u bë të merri i vërtet i qeverisë. Vetëm kohët e fundit, emisioni çathua ju faktoi shqiptarve klonimin e kartave të identitetit. Por përveç zërit të Agon Channel, skandali me falsifikimin e kartave të identitetit mbeti vetëm denoncim publik, që deri ditën e sotme nuk mori një përgjigje të duhur nga autoritetet shqiptare për të lejuar zhvillimin e një procesi me standarde të rregullt zgjedhor, një hap i duhur ky për rrugën europiane të Shqipërisë.